Antonella habitume deklaratën e saj. Kur dola nga Big Brother VIP, nuk e dija kush. Ishbanorja e Big Brother VIP Albania, Antonella Berisha. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ishte e ftuar në një emision për të rikthyer edhe njëherë eksperiencës së saj në shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Ajo ka folur për natën e parë kur ka dalë nga Big Brother VIP, ku shprese i mereshin mend dhe nuk e dinte se kush ishte. Atë natë kur kam dalë, kam hipur në makinë me motrën dhe më mereshin mend dhe se dija kush isha. Mamin e kishte zënë gjumi. Më tha pse e bër kaq e qetë, se jam tip që marr zjarr direkt. Më shumë doja të vija në provë durimin tim dhe besoj se ja kam arritur më së miri. Oferta e Big Brother më ka ardhur vetëm pak ditë para se të hyja. Oferta zyrtare erdhi një javë para se unë të hyja. Kisha parë primet, por nuk i kisha studiuar personazhet, ka thënë Antonella. Ndërsa sa i përket synimit të saj për të mos krijuar lidhje brenda shtëpisë, Antonella u shpreh. Do vihej epiteti, kjo vdish për burrë. Nuk kisha sukses në emision dashurie, pas daljes imi takuar me raste me PM-in, Sarën, Daxin, Angelin, Trixon, Donaldin dhe Fifin. Ndërsa për konfliktin e saj me Monika Lubonjën, të cilës i bërtiti, se i kishë shkelur këpucët duke i thonë kujdes bëjnë 800 euro ato këpucë, ajo ka thënë, unë jam manjake për veshjet, pasi sigurisht që më pëlqejnë shumë.